ky koment për shtu pak alarmist I Junkerit, është një ilustrim, ilustron një farë formë, një farë shkëputje në diskurs në mes institucioneve që janë të brenda BE-së, se BE-ja ka institucionet të ndryshme, si Komisioni Evropian, I cili është një farë formë artikulon pozicione ma pro-europiane, është ma pro-zgjerimit, edhe ka kriju një farë lloj burokracie, një farë diskursi brenda që është një farë eurokracie brenda vetës. Edhe komisioni është gjithmonë ma pozitiv, edhe gjithmonë po mundohet ta shty këtë diskursin e zgjerimit si diçka vendimtare për të ardhmen e Ballkanit. Dhe është në shpërputhje me disa mesazheve që vijnë prej shteteve anëtare. Për shembull, jo para dikun njave ose 10 ditësh e kishim deklaratën e prezidentit Macron, I cili tha e shtoi edhe një dimension tjetër të kushtzimit për zgjerim, tha në rregull zgjerimi është padyshim shumë I rëndësishëm për ta zvogëluar ndikimin rus ose turk në Ballkan, mirëpo BE-ja fillimisht duhet reformohet nga brenda. Domethënë, nuk e kemi tani më vetëm kushtin që vendet e Ballkanit duhet të reformohen, duhet fillimisht BE-ja këto shtete anëtare që janë brenda ta rregullojnë pak këtë sistem disfunksional që është bërë para se të flasim për zgjerim. Edhe ky është tani një problem sepse vendet e Ballkanit nuk dinë se këta dëgjojnë, sepse në fundit komisioni jep rekomandime e cakton edhe miraton strategjinë deri në 2025. Mirë po në fundit është këshilli I cili ku bëjmë pjesë shtetet anëtare dhe ku gjithmonë tani është bërë pak ma problematik edhe ma skeptik. Kështu që kjo është e para që duhet teksuar dhe kjo e ka zbebe soj rolin e BE-së edhe fuqinë e deklaratave të sidomos të komisionit. Edhe ku zyrtarët e shtetet e Ballkanit më përpara preferojnë që shkojnë të flasin me shtetet anëtare se sa me vetë BE-n dhe me komisionin. Edhe domethënë shkaku I kësaj është tani mendoj që dinamikat e brendshme në Ballkan janë padyshim të rëndësishme, Adri dhe Gente I përmendën shumë këto brishtësinë që ekziston në brenda Ballkanit. Janë ja dy faktorë, ndoshta dy dinamika që ndoshta e kanë mbajtur Ballkanin përkundër kontekstit shumë të pafavorshëm ndërkombëtar akoma të mos shpërthej apo në sepse kemi pas seri provokime gjatë 5 viteve të fundit, qoftë Malin e Zi, Maqedoni, është besoj që Ballkani e ka akoma është i rrjedhat në Ballkan akoma përcaktohen prej një brezi I cili ka një farë kujtese prej konflikteve të 90-tave. Do të thonë është një farë lloj hezitimi që buron nga kujtesa akoma e freskët e konflikteve, që besoj për shembull në rastin e Maqedonisë pa të përpjekje për ta kthyer konfliktin në konflikt etnik, e cila dështoi, mendoj për shkak se njerëz dhe patën një farë lloj ideje se ku mund çojë kjo punë. Edhe dyta është që Ballkani gjatë kësaj dekade ose gjatë 20 viteve të fundit tranzicionit është kriju edhe interesi I kapitalit të madh që domethënë megjithatë kërkon një farë lloj stabiliteti dhe është domethënë gjendja ekonomike nuk është e tillë siç ka qenë vitet 90 për shembull ku edhe kjo ekonomia politike ka favorizuar një farë forme qoftë kontrabanda qoftë ka qenë në favor të domethënë ka qenë luftë nxitëse. Kështu që këto dyja besoj për momentin janë duke mbajtur gjendjen relativisht në rregull, mirë po ky kontekst I jashtëm është vendimtar.